Aș mai le tăiești imoral și minusute opinionit public, pa të veshësh atë maskën e të moral și dhe të gjykosh tjetrin? Jo, morali sot është... Ta më ka ndryshuar se morali concept. Morali ka ndryshuar si concept. Nuk është morali e që përcakton në shumë raste suksesin tëndë. E përcakton aftësia jote për të përshtatur, ajo që quhet inteligjenca emocionale. Mm-hmm. Aftësia që ti të përshtatesh me lirinë tënde, të përshtatesh me prishmëritë të tjerëve, përshtatesh me nevojën për të bërë diçka, për të arritur diçka që është në interesin tënd dhe të tjera. Domethënë, sot njeriu është i prirur ose individi në shoqërinë që jemi aktualisht, akoma se kemi arritur, është i prirur të realizojë veten e vet. Në çdo aspekt, në aspektin intelektual, shoqëror, seksual, emocional e tjera. Dhe jo të plotësoj nevojat e shoqërisë e grupit që shoqëron, jo të realizoj pritshmëritë e tyre. Po e di sa çfarë ne kemi vënë re kaloj. Mendoj që inteligjenca mbaruan 5 ditë, mbies zhaku, mbaruan 5 ditë, mbaruan 5 ditë dhe ngjarja më e braktisjes së fëmijës së vogël në Ushua. Pra nuk u nuk ushua se kur ne kujtojmë atë është një skandal që pyetja është ndërmarrim hapa qendron peng qartë po të ndërmarrim hapa që ta parandalojmë çfarë bën një nën çfarë bën një nën një grua një vajzë që të detyrohet të braktisë fëmijën e saj e bën pikërisht sepse të gjithë merren dhe mallkojnë vajzën po nuk e kupton po ky mjedisi kjo shoqëria sepse po ta kishin bër atë po ta kishte pranuar atë familja po nuk merret as ajo ka fatin Flor që jeton dhe rritet në një mjedis paragjykus po një mjedis patriarkal mirëfillt ku shoqëria përcakton grupi atyre se çfarë këtë përcakton se çfarë do të bësh ti si do të sillesh ti do të rrish pa martuar gjithë jetën sepse s'ke gjetë atë ose s'kan gjetë të tjerë të japin atë që duhet e merat. Dhe ky është një fat jo i mirë, fat i keq si më thënë. Mm-hmm. Por secili prej nesh për të realizuar veten e tij është destinuar të luftojë për veten, të luftojë për të qenë më i lirë, për të po për të negjuar që Zhaku është e lirë, Zhaku e jep komendin e saj. Dhe Zhaku lufton. Pse nuk e marrim rastin? Pse nuk thot dikush, dua të bëhem si Zhaku, po duhet ta mallkoj Zhaku. Jo, shiko. Pse nuk thot dikush? Ata që duan të bëhen si Zhaku, nuk është se i shkruajnë Zhaku, e kupton? Edhe më shkruajnë, po se janë të zëshën. Ata përpiqen të bëjnë. Një njerëz që do ka etik. U them. I vë rregulla vetë, ajo që e mallkon Zhaku. Pse nuk thot, "Ore, të bëhem dhe unë si Zhaku"? Se nuk e ka atë ambicien personale. Ta kemi ja, pra, po ta them ka plot njerëz të tillë, po njerëzit e tillë janë njerëz që kanë etikë dhe kanë dashuri dhe nuk i vënë rregulla të tjerëve, nuk janë të zëshëm, e bëjnë po pa pasur nevojë që ta marketojnë. Flori, ky pse mallkon Zhaku ky tip? Pse mallkon? Këtë them. Sepse ignoranca është më e zëshme, sepse unë kur jam i qetë dhe kur jam i lirë dhe e pranoj tjetër, nuk e kam të nevojshme ta buçaste, ta marketoj faktin që unë jam i lirë, sepse unë jam i lirë. Ne nuk e kam të nevojshme ti bim të tjerë. Ai komplekse të tyre mendon Jacqueline. Ti ke çem bë. Jo, që i kalojnë në këto fyrje apo këto mendoj që vonë. Fal, doja të thoja edhe të një pyetje. E për inteligjencën emocionale që shoqëria jo. Për sa i përket zhvillimit të inteligjencës emocionale, mendoj që jo jemi ne jemi adoleshent. Apo më të vegjël. Jo, adoleshent jemi sepse jemi të papërgjeshëm në aspektin social. E keni shkruar ju diku këtë, thonë e kam lexuar. Jo, e kam lexuar. Po, jemi adoleshentë pikërisht sepse jemi të papërgjeshëm. S'kemi përgjegjësi sociale për gjërat që bëjmë. Jemi idealist, mendojmë se do përmbysim botën, do bëjmë namin, ne jemi perfekt. Ata që janë sipër nesh janë kot fare, etj, etj. Dhe kur vjen puna, bën një vrim në ujë, kupton? Dhe rrezikojmë se kemi probleme jetës, jemi